Në Zadrim u përkujtuan klerikët që dhanë jetën duke përhapur fjalën e Zotit dhe jo vetëm në mbarvendin. Të pranishëm në ceremoninë e posaçme ishin autoritete vendore, përfaqësues të klerit katolik dhe njohës të letrave historisë, të cilët vlerësuan rolin e palë dhe John Gazullit dhe paraardhësve të tyre. Janë dy personalitete të spikatura të cilët kanë lënë shenjë me gjithë veprimtarinë e vet të gjithanshme. Dhe kur them me gjithanshme është një vërmëndari e cila është certifikuar tashmo. Zadrima ka pas gjithmonë sharm përsa I përket figurave të këtij lloji dhe të figurave religjioze dhe të objekteve religjioze dhe vazhdon të prodhoj edhe sot. Njërës shuar, njërës punëtor, njërës dashamirës. Realizimin e kësaj vepre e kësaj përkujtimore historike që do t'jetë një pasuri e male, një pasuri e vlefshme, jo vetëm për Dajqin, por për krejt Zadrimën, për krejt vendin ton dhe kombin ton. Dhe ja, ku erdhi dita që t'i kujtojmë dhe t'i nderojmë ato njerës të lartë, me ndjen dritur që gjithë jetën e tyre punuan për fej, dhe pra dhe ndërën bit e vetë dhe jo vetëm, të cilët kanë lanë gjurën të pashlyshme në historinë e kombit tonë, si Dom John Gazulli, intelektual e diplomat të shuar në përmasa evropiane në kohën e heroit tonë John Gjergj Kastriotit. John Gazulli, cili në atë kohë ishte në Raguz, në Dubravnikun e sotëm, ishte rektori kishës së shën palit në Raguz, ishte një autoritet jashtëzakonisht I njohur, edhe fetar, po do thosha dhe në jetën laike, si profesor, si diplomat, si shkencëtar, astronom, edhe gjuhëtar ka qenë. Mbesa e klerikëve Antoneta Gazulli, shprehu mirënjohjen për ceremoninë kushtuar xhaxhallarëve të saj, ndërsa ishte I indignuar që fjala e saj nuk pati vend në të gjithë këtë organizim. Unë jam e mesa e dy prishneve, quhem Antonieta Gazulli, e bija të njerit Mar Gazullit, të përsëkutum të anë jetën. Agjat e mi njeni në ka vra zogu, lullit të rinis, tjetin e ka pushkatu komunizmi, të përsëkutum të anë jetën, pa drejt shkollet, pa drejt punet, am kuptan me sy të keq për njerëzve. Unë pata përgatit dy fjalë, për me folë për agjat e mi, më kuptan, mund s'malon e fjallin. Qa kisha me folën? Unë ardha me ndëru agjat e mi, falim e njerës për gjithve, për ata që kanë bërë këtë farë vepret, kërë I vepër, I falim e ndëruim dhe nga anë atë dy vlazëve të mi që janë Greqisë me pa mundësi që situasë kanë mujtë me ardhë. I falim e ndëruim nga familja jeme. Ju ishit e vetëmja familjare sot këtu? Vetëm unë kam nipat kjoshin, po unë jam... O, gjatë ma, dishtë të me thanë, o, gjatë. Në jenë avujtë të njetën, ma shpirti jem. Baba jem ka dekë me fotografinë në kry, përse këtu më të njetën, po I ba gjakër kuj. Klerikët Gazulli kanë tashmë monumentin e tyre që I përkujton, I vendosur pran kishës së Dajqit në Zadrim, duke u risjell në kujtesë të mbarbrezave.